I morën në makinerit më të rënda e ju drejtuan burgut rajonal. Rreth 4.000 pjesëtar të ushtrisë policisë kombëtare ekuadoriane, pas bardhur mire djela, i grumbulluan në një vend të burgosurit të cilët i lidhën të zhveshur. Por qëllimi i tyre ishte kapja e Oz Adolfo Maskies, i njohur si Fito, i cili po transferohet në një burg tjetër të sigurisë maksimale, La Roca. Ai dyshohet se prapagrilave arriti të dirigjonte bandën e krimit më të organizuar në vend, i cili të mërkurën e kësaj jave vrau me tre plumba në kokë kandidatin për president Fernando Villavicento. Ky i fundit që ishte zotuar se do të aqrënjoste këtë band, u kishte treguar po ditën kritike për krasjeve të tij në një tubim për kërcënimet me vdekje që kishte marrë nga kreu i kartelit meksikan të drogës Sinaloa. Në fakt, gjithë fushata e Villavicientos ishte fokusuar te korrupsioni dhe droga. Ai ishte një nga kandidatët e vetëm që pretendoi lidhjet mes krimit organizuar dhe zyrtarëve të qeverisë ekuadoriane. 6 kolumbianë janë arrestuar në lidhje me vrasje, ndërsa i shtati u vra në një shkëmbim zjarri. Autoritetet nuk e kanë përmendje se kush i ka punësuar apo paguar vrasësit.